shëron edhe aktorin, edhe skenaristin, edhe muzikantin, edhe operatorin, do me thënë janë një shumë gjëra në një person. Shumë gjëra në një person, që të gjitha këto gjëra, babi i përjetonte, do me thënë, kur fillonte procesin e një filmi, hynte në minier. Do me thënë, në atë moment, që fillonte që nga skenari, që nga ngjizja e celurave të para të filmit, hynte në atë minierën e tij dhe nuk duhet të ngjitej më. Kur vinte në shtëpi, babi, do me thënë, në qofë se herët e tira i hidheshim kalaqafe, përqafonim e bërim, ishim të ndrojtur. Si unë, si Alkani, mami natyrisht kishte atë rolin e vetë që duhet ta mirëmbante, në çdo drejtim, ta ruante, dhe mbaj mend, pastaj në fund procesit filmit, do me thënë, kur ishte montazhi, me zonjën Kristanthi, shpesh të djelave shkonja, i qonja për të ngrënë, sepse kishe mundësi që të ishin edhe 28 orë pa dalë në studio e montazhit. Pristin çdo gjë me kujdes, me një sy kritik që të mos lëndonin asë një copë celuloidit, më shumë se zhduaj. Dhe më thënë, kur më rënë të film dhe jepesh premiera, ishte si të lindi një fëmi. Natyrisht, çdo film ka pasur gjërat e veta, sepse censura ka qenë goxha e pamëshishme dhe e keqja më të këqijave ishte që kur prisnin sopra filmi, zhdukeshin fizikisht. Ishte ajo gropa e poshtër ku hidhnin filmat edhe i digjnin. Vërtet. E kjo është në diçka që babin shumë herë ka dëmtuar, aq sa e ka çuar edhe deri në infarkt e gjëra të tjera që e ka përjetuar gjithmonë, sepse thash kur lind një fëmijë, kur të hynë censura, është si të presësh një dorë, të presësh një këmbë. Sepse lindi shkon nga një orë gjysmë në film, kur dilte nga censura, dilte një orë 20, një orë 10, një orë 5 minuta. Gjitha jo punë kolosale që bësh, mbas kameras, mbas loja aktorve, përjetimi tyre. Sepse filmat e dikurshëm, nuk di po kishë një tjetër frymë. Kishë një tjetë pjesëmarje edhe të aktorit, edhe të regjizorit, edhe gjithë trupës duke filluar që nga ata që shoqëronin në kavot, apo që do të ndiste ato makinerit me naftë për të dhënë dritën e durë, edhe në vënde kur nuk shkonin me mushka, kur janë gjirur ato momenti që është Renato Rapi, që je pasaj karocës, që është në gërgje. Dhe mënë, kanë qenë heroizma, trupat, regjia, aktorët që janë më, Guljel Vradoja i madh. A ti patë mundësi u takove me tjerë zakonshme në Rozda Anagnosti? U takuam, folëm gjatë, folëm edhe momentet. Robert Drenika? Roberti fatkesisht më bram nuk erdi do të, sepse nuk ishte mirë me shëndet. Në fakt e... Ardian Cergën e pashit ashtu. Pa tjetër, Ardiani është gjithmonë... Kanë pjesën e vetë. Si themin e nga Italia, Rocha, që... Shkëm që nuk tundet. Kanë gjelur gjithmonë në atë rolin e Kajos, dhe me dhe na është komit i përjetëshëm. Ishte i bukur për ty këtë takim me këto div të kinemast me Rozën e Madhe? Nuk ishte vetëm aji emocioni, ishte sepse bashkë, me mamin edhe me vlajnë, ishte dhe vajza, ishte dhe Alina, që vinte, do me thëmë, për ertë parë në ambientin e kinematografisë, në ambientin e artistëve të kameras. Fantastike. Në fakt, ajo lam kërkoj që të flisë nja unë, bi palkë, në basë të madhës Roza, po në thashë jo do flasë Alina në vëndin tim, edhe pse ka vërstirësi me gjunë, sepse Alina natyrisht është lindur në Romë, e rritur në Itali edhe ka jetuar së fundmi 30 vjetë në Hollandë me profesionin e balerinës kontemporane, e së fundmi është drejtuar kameras si fotografe dhe si videomaker. O, sa bukur, shishe, ure, fese shumë. Po i shkon në brapa gjurmëve të gjyshit. Do doja shumë ta një ditë në studio, ndoshta një ditë, edhe për ta një më shumë, se jo të dyve bashkë.